Sa janë pëlqenë më raftë. A po? Nuk janë e më thëmë përse ty nuk kam parë. Po. Që i kam të dyja dhe tegrën e tavla. Që di e ma. Dhe se më më intereson pjesë e omë. Po, e shaka. Êshtë për ta tjere që të nëzini jetëm. Unë të kam gjanë kështë që që. Më rëmë, i ka sa e një që. Soni? Ky është momenti. O, bo, bo. Soni? Se le zesh. Soni? Ky është momenti. Që këtë e kamera me lamë të kuqe. Lejtë të lukëm. O, të rëmë. Këtë pala nga... A kush? Nga Gjarit. Vërtet? O takova me Gjarin? Po. E lezeshme, nuk ka ikur në Spanjë? Jo, ende nuk ka ikur në Spanjë. O, e mire nënës. Si e ka qunin? Mirë, shumë mirë. Ishe shumë i bukur e kisha të hijen. Bullafiq? E? Ishte i bullafiq të bullak. Shumë me sty... Gjigi, që së nga shikon, do një emri. E për të kujtoj Soni. U tha se kështë ikur në Spanjë? Jo, ende jo, thanë në punë qëshorit. O, po, ta marim në emision, Gjigi? Po, pa tjetër. Gjigi, që së nga shikon, i emri pritur. Ta e s'ka nevojt e ty, e ka ftesën? Sigurisht. Soni të kameram, tani është moment. Mendi. Tani është momenti. Të kameram e lamë të kuqe. Ti do të thuash vetëm dy fjalë. Mos shqip më ato si Soni, se të me... Jo, po... Po pres që do ndodhe. Asgjë, asgjë. Jeta po ndalon tani. Jesh delir, delir. Po delirojnë pak. Tani është momenti, Soni. Të kameram e lamë të kuqe. Për qenë kjo të kameram e lamë të kuqe, gjithë më më ka eksituar kjo fjalë. Lampe kuqe. Po, ty se që të eksitojnë sa gjëra që... Ose lampe kuqe është e bukur. Po, mirë varë se ti ke në fantazinë tënë dhe vazhdimin, dërsa për mua është tesh një kamera me lampe kuqe që do të them ledjo të lutem. Dje di pa, lampe kuqe. Okej. Në kërë ishë i kompë, kërë e thua. Po, semafori me të kuqe, apë ja. Ta shë, ja, vetëm lampe. Lampe kuqe, së të që është një gjithë, së të që është një gjithë, së të që është